Përshëndetje të nderuar zonjat dhe zotërinj. Sot do të flasim për pensionet. Të gjithë vjen një moshë dhe kemi nevojë për to. Në tregun ekonomik të Shqipërisë në 3 dekadat e fundit, informaliteti, por dhe nevojat për punësim kanë qenë të mëdha. Dhe bashkë me to, ka pasur dhe problematika në fushën e kontributeve shoqërore, të cilat janë reflektuar tek çdo kush që është përballur me nevojën për të pasur një pension pleqërie apo invaliditeti, por edhe për të siguruar një të tillë. Të gjithë në fund të fundit kemi nevojë për një pension të tillë. Për të diskutuar mbi problematikën e këtij fenomeni, kemi të ftuar në studio zonjën Dorina Klosi, përgjegjëse e sektorit të vetpunësuarve në bujqësi, pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore, dhe zonjën Elona Fama, specialiste e degës së përfitimeve pranë Drejtorisë Rejonale të Sigurimeve Shoqërore në Durrës. Atëherë, zonja Fama, sa është pensioni minimal? Dhe cila është periudha minimale e sigurimit? Atëherë, për të përfituar një pension minimal, sot duhen minimalisht 15 vite periudhë sigurime. Dhe masa e pensionit fillon nga 7.064 lek. Pra, me një periudhë sigurimi për 15 vitesh, pensioni minimal shkon në 7.064 lek. Aktualisht, mosha e daljes në pension për gratë është 60 vjeç e 8 muaj. Dhe periudha minimale e sigurimit për gratë është 36 vite e 4 muaj, ashtu si kurse dhe për burrat. Dhe mosha për burrat është 65 vjeç. Pra, burrat dalin 65 vjeç dhe gratë 60 vjeç e 8 muaj, aktualisht. Dhe periudha minimale e sigurimit është 36 vite e 4 muaj. Mosha për pension po do të shkojë drejt barazimit. Po, drejt barazimit. Pra nuk do të ketë një pabarazi gjinore në këtë drejtim. Po, pse është menduar kjo? Mendoni se është e drejtë, më saktë? Opinionin tuaj nuk... Kjo normalisht është miratuar nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe ato janë ekspert në përcaktimin e moshës dhe daljes në pension, nuk është se jemi ne si sektor përfitimesh që përcaktojmë nëse është mirë efekti, do të thënë, i daljes në pension ose rritja e moshës së përfitimit së pensionit. Kur dikush ka mbushur, le të themi, moshën për pension dhe ka vitet e duhura për të dalë në pension, a mjafton thjesht libresa e punës për të paraqitur pranë degës suaj apo libreza e punës, ose në rast mungesë e libreze e punës, deklarata që plotëson qytetari ku deklaron vjetërsitë e punës së tij. Nuk është se nevojitet një dokument tjetër përveç librezës punës. Sepse shpesh ankohen se duhet të rendin në përqendrat e dikurshme të punës për të mbledhur vitet e punës. Jo, thjesht ata dorëzojnë vetëm librezën e punës dhe jemi ne si drejtori që kërkojmë verifikimet e vjetërsisë apo dhe të pagave. Ligji për kontributet shoqërore pati një ndryshim në vitin 2014. Çfarë ndryshimi solli ky ligj? Në 2014-ën ka ndryshuar ligji i sigurimeve apo mënyra llogaritjes së pensioneve, efektet financiare të cilët fillojnë nga 1 parë 2015. Një ndër këto është dhe heqja e konceptit të pensionit fshat apo shtet. Do me thënë, nga 1 parë 2015 nuk ka më pensione fshati apo shteti. Të gjitha pensionet logaritin mbi një pension bazë social që është 7.064 lek. Do me thënë, tani nuk kemi më diferenca midis pensionit të fshatit dhe të shtetit. Mënyra logaritjes është e njëjtë për të dy kategoritë. Dhe në fakt... Dhe një tjetër ndryshim është në periudhën e sigurimit. Do me thënë, aktualisht nuk ka një pension maksimal, do me thënë, nuk ka një tavan në pensionin që përfiton aktualisht pensionisti. Sa më shumë vite sigurimit ketë, aq më i lartë është edhe përfitimi që ai merë. Do me thënë, ky është ndryshimi, sa më shumë kontribute, aq më pension më të lartë merë qytetari apo pensionisti. Dhe përveç viteve të punës, të kontributeve, përveç viteve të punës, pa tjetër është edhe lloj profesionit që ka patur personi, kategoria që ka punuar, vjetërsia totale e punës, janë të gjitha ato që ndikojnë në llogaritjen e pensionit. Vlera e kontributeve. Por një ndikim shumë të madh ka dhe vjetërsia e punës.
që ndikon në llogaritjen e pensionit. Sa është pensioni më i lartë që mund të marrë një qytetar? Sot aktualisht në mënyrën e re të llogaritjes nuk ka një pension maksimal. Vlerat e pensionit mund të shkojnë aq sa personi ka kontribuar në llogaritjen e pensionit. Nuk ka një pension maksimal. Pra po thoni që vlerësojnë rreth pas para rastit. Para vitit të 2014 deri në 31/12/2014, pensioni maksimal aktualisht shkon tek 26.000 lekë të vjetra. Kurse sot nuk ka një pension maksimal, do të thënë nuk është e përcaktuar tavane. Kjo e favorizon qytetarin? Patjetër që po. Patjetër që po. Është gjithmonë në favor të qytetarit, sepse sa më shumë kontribute ka dhënë, aq më e lartë është dhe vlera e pensionit. Ndërkohë që para 2015-s deri në 31/12/2014, pensioni kufizohesh në pensionin maksimal, që sot aktualisht është 2600 lekë besa. Po në fshat si paraqitet situata ku shumica e banorëve të rritur janë të vetë punësuar në bujqësi, apo nuk janë të punësuar gjëkundi? Aktualisht të gjithë personat që jetojnë në fshat dhe kryen aktivitet bujqësor dhe blektoral, konsiderohen ekonomikisht aktiv, njësoj si një vetë punësuar në qytet. Dhe për këta, Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka të parashikuar një skem, pagese kontributesh, në mënyrë që edhe këta persona, kur të mos jenë në gjendje fizikisht të punojnë, të ushtrojnë aktivitetin e tyre atje ku jetojnë, të kenë mundësi të marrë një pension të caktuar në bazë të kontributeve që kanë derdhur në vite për të përballuar jetesën e tyre. Skema e të vetëpunësuarve në bujqësi, e cila është krijuar që me artimin e ligjit bazë të sigurimeve shoqërore në vitin 1993, ka parashikon dy masa kontributesh për fshatin. Janë të ndara në dy zona të gjitha fshatrat në Shqipëri, zona malore dhe zona fushore. Aktualisht në qarkun e Durrësit kemi të gjitha fshatrat në zonën fushore dhe masa e kontributit është 38.400 kontribut vetëm për sigurimet shoqërore në vit për një person të vetëpunësuar në bujqësi, i cili duhet të plotësojë disa kritere të caktuara për të konsideruar person që futet dhe përfiton nga skema e të vetëpunësuarve në bujqësi që ka parashikuar Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Kjo është një vlerë fikse apo mund të ndryshojë rast pas rasti? Jo, vlera është fikse për çdo kontribus dhe ndryshon vetëm me vendim të Këshillit të Ministrave. Llogaritet mbi një pagë bazë minimale dhe ka intervale shpaga bazë minimale dhe maksimale. Këto janë intervalet në cilat bazohen politikat dhe vendimet e Këshillit të Ministrave për të përcaktuar masën e kontributit. Çfarë duhet bëj konkretisht një banor i fshatit, qoftë fermer apo jo, për të përfshirë në këtë skemë? Të gjithë personat që banojnë në fshat, që kanë tokë në pronësi të marrë në bazë të ligjit 7501, kur është përndarë toka, kanë tokë në përdorim apo me qira, të cilën e vërtetojnë me dokumentat përkatës, të marra nga zyrat e kadastrave pra njësive të administrative nga me një dokument notarial në rastin e qira marrjes apo marrjes në përdorim, i drejtohen inspektorëve të sigurimeve shoqërore që janë pranë çdo njësi administrative. Pra në çdo njësi administrative në territorin e Shqipërisë janë inspektorët e të vetëpunësuarve në bujqësi që janë inspektorë të sigurimeve shoqërore. Ata verifikojnë të gjitha nëse personat që i drejtohen këtij inspektori plotësojnë kriteret. Kriteret janë duhet të jenë 16 vjeç e lartë, aktiv, deri në mbushjen e moshës për pension, e parashikuar në nenin 92 të ligjit tonë. Duhet kenë tokën, kjo është kushti bazë dhe më i rëndësishëm, duhet ushtrojnë veprimtari bujqësore dhe blektorale. Me verifikimin e plotësimit të kritereve, inspektori i llogarit masën e kontributit për periudhat përkatëse që një i vetëpunësuar në bujqësi dëshiron dhe duhet të paguaj. Duhet të kemi të qartë faktin që pagesat e kontributeve të sigurimeve shoqërore janë të detyrueshme me ligj. Ligji i sigurimeve shoqërore i ka përcaktuar si të detyrueshme. Aktualisht, qeverit në ndim të fshatit, për të ndimuar fshatarët që të rimëkëmben, të fuqizohen, këto pagesa i kanë lënë, deri aktualisht që flasim, të pagohen në mënyrë vullnetare. Ndërkohë, inspektorët tanë gjithmonë kanë shkuar, ja u kanë bërë me dije fshatarëve këtë lloj detyrimi.
janë aktiv, kemi një përqindje shumë të madhe të personave që banojnë në fshat dhe që ushtrojnë veprimtari bujësore dhe blektorale, që janë kontribus të regull të skemës. Vinë regullisht dhe paguajnë kontributet e tyre. Përfshihen në këtë skemë dhe emigrantët që banojnë në fshat, pra që vendbanimin e kanë. Emigrantët si të përjashtueshëm dhe sezonal janë të përjashtuar nga skema rion. Nuk e kanë detyrimin e pagesës kontribute. Nëse rikthehen dhe vendosen përsëri në fshat, gjithmonë duke plotësuar kushtin e pasjes tokës dhe të ushtrimit veprimtarisë, ata kanë të drejtë dhe detyrim të futen në skemën e të vetëpunësuarve në bujqësi. Po ata që nuk kanë tokë, sepse ka dhe banorë në fshat që nuk kanë tokë. Për persona që nuk kanë tokë, skema nuk ofron pagesën e kontributeve me dhe përfitimin e pensionit. Por persona që nuk kanë tokë të marrë në pronësi, por mund ta kenë marrë me qira apo në përdorim, kundrejt vërtetimit të këti loj operacioni qiramari apo përdorimi me dokument notarial, skema ka parashikuar hyrje në skem, pagesën e kontributeve dhe përfitimin e pensionit. Ju thatë se është një vlerë mbi 38.000 lek në vit. Kjo mas kontributi mund të shlyhet çdo muaj, njëherë në vit, me këste, të gjitha procedurat edhe në ligj, edhe në vendime të Këshillit të Ministrave, edhe në rregulloren e procedurave të punës të inspektorëve, është e parashikuar të paguhet me 3 mujor. 3 mujor i parë, 3 mujor i dytë, por personat mund të paguajnë edhe masa vjetore. Ne gjithmonë i uzojmë personat që futen në skemë të jenë kontribus të regull të paguajnë me 3 mujor, pra duam gjithmonë këmbgulit dhe duam të kultivojmë kulturën e kontribusve të regull të skemës, sepse në këtë mënyrë dhe atyre nuk u rëndon një pages kontributi në shifra më të larta. Po në rrasë se për shkak të prodhimit jo të mbarë të një viti, kontribusin nuk derdhë sigurime për 2-3 vjetë, mund t'i derdhë një herësh? Po aktualisht në bazë të vendimit të Këshillit Ministrave, po baza ligjore është parashikuar e tillë që ata edhe pagesat e viteve të mëparshme, në rrasë se plotësojnë kriteret gjithmonë, mund të shkojnë t'i paguaj në çdo moment, pavarësisht nga vendbanimi ku janë, ku ndodhen, sepse këto lëvizjet nga një fshat në një fshat tjetër, që janë shumë të shpeshta në Shqipëri, kanë bërë që ndër vite dhe mund të këndruar vendbanim fshatarit. Ata mund t'i paguajnë kudo ku ndodhen, kuptohet me kuotën e vitit aktual. Do të thotë, nëse një person i vetëpunësuar në bujësirë shkon sot të inspektori i sigurimeve shoqërore për të marrë informacion për 5 vite të mëparshme, sa duhet paguaj, këto pagesa e këtyre 5 vite do t'i llogaritet me masën aktuale, me 38.400. Pra jo aq sa ka qenë në vitin kurrent. Në vit më parë. Ma të që është aktualisht. Kjo është ndoshta për të nxitur vazhdimësinë e pagesës, sepse duket sikur e penalizon në të vërtetë vetëpunësuarin. Në vitin 2014 qeveria ka bërë një reformë të madhe për personat e vetëpunësuar në bujqësi. U dha mundësi që të bërë një amnisti të madhe të kuotave dhe u dha mundësi që të paguani dhe të merrnin të siguronin periudha kontributive të shumta me një kuotë minimale që ka qenë atë periudhë 1600 lekë të reja. Nga 2014 e këti, nga një janari 2015, u vendos kjo kush që të gjitha periudat e prapambetura paguan me masën aktuale. Kjo në basë edhe për t'i detyruar që të jenë kontribus të regullt. Në fakt, mund të duke si loj detyrimi për të qenë kontribus të regullt, por nuk është detyrim. Ka një, për shumë, ta lidhë konkretisht me diçka. Personat e vetë punësuar në bujësi që paguajnë kontribute, nëse janë kontribus të regullt në 5 vjetë për 12 muaj rjesht, në rast e invaliditeti, ata përfitojnë pension invaliditeti. Por nëse nuk e plotësojnë këtë kushtin e 12 muajve rjesht, pra kanë ndërprerje, nuk e përfitojnë pensioni dhe mund të humbasin dhe kontribute të mëparshme që mund të kemë paguar. Njësoj, si që ndodhe edhe me pensionet në qytet, përfitimet në qytet, apo jo? Për të përfituar, le temi, barë lindje, duhet kesh 12 muaj periudhë sigurimi, për pensionet e invaliditeti, duhet kesh në 5 vjeqën e fundit, duhet kesh një periudhë sigurimi për 12 muaj. Të pandërprer. Të pandërprer, edhe për zonjat në fshat, në rrasin e barë lindjeve, duhet kesh një periudhë 12 muaj të pandërprer.
Rasti barlindjeve, më që e sollët dhe është rast shumë i mirë për të thënë, është një nga rastet më fitimprurse për zonjat në qytet, kur janë në kushtet e barlindjes, sepse është vërtet një përfitim i pastër i tyre gjatë periudhës 35 ditë para lindjes dhe në periudhën e mbas lindjes, për 12 muaj. Po në fshat, çfarë ndodh? Në fshat, 35 ditë për para dhe në periudhën një vit pas, përfitojnë pagesat e barlindjes dhe një shpërblim në masën 50% të pagës minimale. Është edhe barra, shtetëzania një nxitës për të futur në skemën e pagimit kontributeve. Pa diskutim, për familjet e reja, për zonjat e reja, është një nxitje për të hyrë në skemë nëse deri në atë moment nuk kanë hyrë, sepse vërtet përfitimi është i pastër. Do i drejtohesh a zonjës Fama, si bëhet llogaritja e pensionit të pleqërisë? Atere, besoj ka shumë të interesuar edhe të këtele shikuesit të antë. Atere, në mënyrën e llogaritjes pensionit pleqëris, ka një ndikim shumë të madhë profesioni, deri në vitin 93, profesioni përcaktohet si pas tabeles mirator me vendim të këshillit të ministrave, si pas pagave referuse, janë pagat që ndikojnë tek pensioni nga 94 deri aktualisht po themi deri në 2018-ën, dhe periudha totale e vjetërsisë. Do me thënë, paga mesatare bruto e vjetërsisë dhe vjetërsia totale e punës. Këto janë dy elementet kryesorë që ndikojnë në pensionin, në llogaritjen e pensionet. Do me thënë, vjetërsi e lartë, pensioni lartë, një pagë e mirë, një pension më i lartë. Para 93-shit pagat nuk kanë qenë aq të larta. Para 93-shin operohet me pagat referusa, që do të thotë një kategori e caktuar, po them specialistës të mesëm në ndërmarrje kanë një pagë fikse të gjithë për shkak të mungesës së borderove, të vërtetimeve të pagës para 93-shit, operohet me pagat referuese të miratuara me vendim të Këshillit të Ministrave. Cilat merren më shumë për bazë? Këto vitet e punës, pagat para 93-shit? Jo, ndikojnë e gjithë vjetërsia. Aktualisht me ligjin e ri, tash që ka hyrë në fuqi nga 1 pare 2015, kanë të gjitha ndikimin e tyre. Do të thënë paga deri në 93-shin, profesioni që ke pas deri në 93-shin, është paga nga 94, paga bruto që ti ke marrë, dhe vjetërsia totale e punës. Do të thënë janë të tre elementët që ndikojnë në llogaritjen e pensionit. Ka pasur raste kur pensionistë të ndryshëm janë ankuar pasi për të njëjtën punë, vend pune, në të njëjtën ndërmarrje dhe për të njëjtën vjetërsi pune kanë marrë vlera të ndryshme pensione. E kemi dëgjuar, domethënë kanë ardhur shumë shpesh në drejtorinë tonë me këtë pyetje dhe në fakt jemi ballafaquar me dokumentat dhe nuk mund asnjë njeri nuk e din domethënë pagën e gjithë se cilit pavarësisht po pozicionit punës. Dhe me thënë, deri në 93-shin mund të ketë qenë një pozicion pune fikse të dy. Mbas 93-shit është paga dhe kjo është ndryshim që të gjithë nuk e përcaktojnë dot, dhe me thënë nëse janë të dy personat me të njëjtën pagë. Dhe kjo sill ndryshimet e pensionit. Dhe me thënë, nuk mund të vërtetohet pavarësisht se një person pretendon që ka të njëjtën marrëdhënie, ka pas të njëjtën profesion, ka pas të njëjtën pagë, është e pamundur, domethënë për 20 vjet nga 94 deri aktualisht, domethënë të përcaktosh pagën. Qoftë edhe një vit ndryshim në pagë si ndryshimi në pension. Shpesh kjo i është faturuar inspektorit të sigurimeve shoqërore kur ka bërë përzgjedhjen e viteve të punës, ndoshta për njërin bën përzgjedhjen. Jo, ajo është e përcaktuar. Nuk mund të përzgjedhim ne si specialist përfitimesh. Ne kemi të përcaktuar deri në 93-shin, një person që ka punuar në administratë, në një institucion, ka një pagë fikse. Është me shkollë të lartë, ka një pagë fikse. Mbas 93-shit ne operojmë me pagat që vjen vërtetimi i verifikuar, i kontrolluar, vërtetimi pagës që ne hedhim në sistem. Do të thënë ne nuk bëjmë përzgjedhjen. Ne kemi të përcaktuar mënyrën e llogaritjes.
deri në 93-shin me pagat referuese dhe mas 93-shit janë pagat. Nuk ngjelen në dorë të inspektorit të bëjë ndryshimin edhe përzgjedhjen e kodeve apo të pagave referuese. Sepse më parë flitej për 10 vjeçar merreshin. Po, sepse kanë ndryshuar, prandaj nga 2015-a është kanë ndryshuar mënyra e llogaritjes. Pra, ndryshim ligjor sjell shkangje të para 2015-s ishin dy mënyrat e llogaritjes, ishte pensioni maksimal, ishte baza e vlerësuar, paga bruto e vjetërsisë së punës dhe paga neto 75% e 3 viteve më të mira në 10 vjeçën e fundit. Dhe përsëri, prapë këtu nuk mund të përzihet te një specialist përfitimer, sepse në 10 vjeçën e fundit ne hidhshim pagën neto. Dhe automatikisht sistemi përzihet 3 vitet më të mira 75%, që kufizoheshin normalisht me pagën me pensionin maksimal, që është pensioni bazë herë 2, dy fishi pensionit. Po thoni që sistemi ka qenë i pagabushëm? Po normalisht që po, sepse ne hidhnim pagat. Ne hidhnim pagat në 10 vjeçën e fundit, hidhnim pagat dhe automatikisht sipas ligjit të sigurimeve shoqërore në 92 thuhet që cili nga këto dy lloje pensione ishte më i ulët, atëherë është pensioni që i takonte pensionistit. Flas gjithmonë para një parë 2015, e mas një parë 2015 ka ndryshuar dhe mënyra llogaritjes pensioneve. Domethënë nuk kemi një kufizim, nuk kemi më llogaritje pagë neto. Nuk kemi 75% në 10 vjeçën e fundit të pagës neto. Kemi vjetërsinë totale, pagën bruto të qytetarit. Ka raste kur specialistët ata që bëjnë vlerësimin dhe komunikojnë drejt për drejt me përfituesin e pensionit, kanë gabuar dhe kanë gabuar pozitivisht, duke dhënë ndoshta një vlerë më të madhe se ajo që meriton. Atër, dhe janë detyruar që ta kthejnë këtë vlerë. Atëherë nuk mund të themi që njeriu sot është i pagabushëm. Gjërat ndodhin dhe prandaj fatmirësisht kemi dhe kontrole nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore të herpasershme që vinë, kontrollojnë, auditojnë doset në mënyrë që këto gabime ose lapsuse mund të them mund të shmangen dhe të eliminohen. Jo, flas në raport me qytetarin, i cili duhet të kthej vlerën e përfituar gabimisht. Po, patjetër. Është lehtë kjo? Ajo, kjo nuk është lehtë. Instituti Shoqërori ka njësi të certifikimit, ka një njësi të certifikimit të pensioneve. Mbasi kalojnë këto procedurat siç i kanë dega e përfitimeve nga specialistët e shefat. Është njësia e certifikimit që i kalon edhe një herë dhe i rishikon dhe domethënë jep verdiktin, si thua, përfundimtar. Kontrolli përfundimtar i pensionave. Ka padur dhe raste që ndoshta specialisti ka thënë një shumë të madhe, por nuk i ngelet as rastësisht as një personi përcaktuar. Domethënë janë një zinxhir i tërë vendimarës derisa dalin pensioni. Pra nuk arrin deri te pensionisti që të përfitojë më shumë. Ose dhe ne shpresojmë që të marrë ato që i takon. Dhe në rastet kur ndodh kjo që gabimisht, çfarë duhet bëj qytetari? Atëherë nëse ndodh që nuk është përcaktuar sakt masa e llogaritjes pensionit, atëherë dhe është për fajin ton, për llogaritjen ton, atëherë ne i mbajmë pensionistit 20% të masës së pensionit mujor deri në shlyerjen e plotë të detyrimit. Ka reagime ndaj kësaj? Po sigurisht. Pasi pensionet janë të vogla dhe krijojnë probleme sociale. Po sigurisht që ka reagime. Normalisht i ulet 20% masa e pensionit dhe në fund fundit duhet të triumfoj ligji, le të themi, dhe patjetër sigurisht. Cilat janë problemet me të cilat ju përballeni teksa zbatoni skemën e vetëpunësimit në bujqësi? Pra të derdhjes kontributeve në këtë sektor që nuk është sektor dhe aq i lehtë. Jo. Pasi nuk kanë një të ardhur mujore të vazhdueshme që ti favorizoj ata dhe për të bërë këto deklarimet dhe derdhjet e vazhdueshme. Po, problematika që ndeshemi ne është mbase vështirësia e punës në teren e inspektorëve. Inspektorët duhet bëjnë një punë të vazhdueshme, të përditshme me personat që banojnë në fshat për të bërë me dije
kriteret që duhet të gëzojmë për të futur në skem, për të bërë vazhdimisht me dije sa vite pune ju duhet për të paktën për të përfituar një pension minimal, të mos ngelet asnjë person pa përfituar një pension të themi minimal. Sa vite pune i duhet në fakt? Të paktën 15 vjet. Kushti minimal i 15 vjet. Kjo është e njëjtë në qytet në fakt. Kushti minimal. Dhe inspektorët e vetëmësuarve në bujësi kanë lista të plota të personave që banojnë në fshat dhe që plotësojnë kriteret për të qenë pjesë e skemës. Në një vit ditëlindje të caktuar që ata mendojnë që është kushti 15 vjeçi, plotësimi i kushtit minimal, ata shkojnë tek ata persona dhe ja u bëjnë me dije që duhet të paktën si vjet duhet të paguash kontributet e sigurimeve shoqërore për të përfituar pensionin minimal. Ata pastaj janë në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë banorët e fshatit, për zonjat e sapo lindura, mbajnë kontakte me qendrat shëndetësore, me mamit për të marrë informacion të rregullt, me drejtorët e shkollave për 16 vjeçarët e mëtej, të cilët nuk vazhdojnë shkollën, por i dedikohen punës në bujësi. Pra ata bëjnë një punë të madhe dhe të vazhdueshme për të qenë vazhdimisht në kontakt, për të bërë me dije kriteret dhe kushtet dhe masën e pagesës dhe të përfitimit. Pagesa e kontributeve, sigurimeve shoqërore, shpeshherë nuk është vetëm çështje pasje apo mospasje. Është edhe çështje kulture. Konceptet kështu në fakt, si çështje mospasje më shumë se sa. Në fakt është edhe çështje kulture, edukate dhe kulture e pagesës së kontributeve. Nuk shquhemi shumë mbase si popull që bëjmë pagesa të rregullta, jo vetëm për sigurime shoqërore, por në çdo fush. Dhe edhe nga kontaktet në terren me popullatën e vemre që ka persona që janë në gjendje të mirë ekonomike, por jo kontribus të rregullt. Në fakt këtë doja t'ju thoja, mbase fuqia paguese është shumë e ulët në fshat. Në fakt dhe... në terren na rezulton e kundërta. Fshatrat që kanë mundësi ekonomike më të kufizuara janë kontribues më të rregullt të pagesës kontributeve të sigurimeve shoqërore. Duke qenë mbase fakti që nuk kanë shumë i bën më të ndërgjeshëm për atë që kur të mos janë në gjendje të punojnë, duan të kenë një mundësi të kenë një pension, do të jetë dikush që do të mendoj për ta në atë ditë. Mbasi nuk do të jenë fëmijët, nuk do të ketë dikë afër, por do të jetë Instituti i Sigurimeve Shoqërore, nëse ata do të kenë paguar kontributet. Ju jeni drejtuese sektori pran institutit. Drejtuese sektori. Në Tiranë. Dhe unë do doja t'ju bëja një pyetje, cilat janë zonat, rajonet e Shqipërisë më kontribuese, më përfshirëse në skemë? Do shta për të kuptuar edhe nëse çështje kulture apo është çështje varfërie? Është çështje kulture. Të gjithë rajone, në të gjitha rajonet kemi zona pagues të rregullt, siç ka dhe zona me pagesa më të reduktuara. Ajo që mund t'ju them unë është vetëm këtë që varen shumë nga mbjedhjet në bujësi për shumë, normal. Në periudhat shkurt mars-prill ka zona të tëra që ata mbjellin dhe në ato periudha pjesa e kontribuesve janë pak më të reduktuar, sepse shpenzojnë për punët e bujësisë. Dhe pastaj kur janë periudha që ata vjelin prodhimi dhe kanë shitur prodhimi, vijnë dhe paguajnë kontributet. Ose siç janë dhe periudhat e festave kur vinë emigrantët, sepse u vinë fëmijët, u sjellin para dhe domethënë janë më të prirur për remitancat, domethënë japin efektin e tyre edhe remitancat e japin dhe gjithmonë është një nga burimet që ne i përmendim. Edhe sepse janë duke u tkurur dhe është normale, është një dukuri normale që me kalimin e 28 viteve remitanca do të vinë natyralisht duke u reduktuar, përsëri ka plot familje që fëmijët mund mos jenë, janë vetëm prindrit dhe të paktën aq të ardhur sa për të paguar kontributet fëmijët ja u dërgojnë. Këto do të thoja unë, do të thonë nuk kemi një ndarje të rajoneve me thik. Ne bëjmë një parashikim, përqindjet janë më të larta, le të themi. Ne bëjmë një parashikim të ardhurave që presim nga rajonet dhe parashikimet që bëjmë ne bazohen shumë në situatën ekonomike. Sa banor kemi në përfshatra, kemi lista të plota të banorëve, duke u nisur edhe nga informacionet që marrim nga institucione të tjera si stati, shërbimi social, njësitë administrative, pra marrim nga shumë institucione informacion. Nisemi nga numri i banorëve, nga sipërfaqja e tokës së mbjellë dhe mundësia për ta punuar, nga
qendja ekonomike, zhvillimi ekonomik i rajoneve dhe në përgjithësi parashikimet na dalin, që rajonet paguajnë. Aktualisht për shkakun kemi rajonin e Tiranës që është në me rezultate goxha të larta. Pse mendoni se ndodh kjo? Çfarë ka? Un jam shumë partizane e kulturës pagesës, e informacionit, mundësisë për të marrë informacion. Aty ku njerëzit e marrin informacionin sakt, thjesht, bukur, dhe të vërtet, të besueshëm, aty të gjithë pastaj drejtohen dhe paguajnë. Të gjithë ne duam që të jemi të siguruar. Absolutisht asnjëri nga ne nuk doi që të jetë aq i papërgjeshëm ndaj vetes, sepse është një përgjeshmëri ndaj vetes tënde. Të mendosh që kur të shkosh 65 vjeç që vërtet nuk do kesh më mundësi, s'ka problem. Le mos kem dhe pension. Asnjëri nuk e mendon këtë gjë. Kështu që mendoj Tirana duke qenë një qark shumë në kontakt me të gjitha burimet e informacionit dhe puna e inspektorëve. Pa diskutim, aktualisht e kemi një rajon të mirë. Por ka plot rajone tjera, Berati... Tirana edhe Durrësi është një rajon me shumë me banorë të ardhur, vendas, pra lëvizja demografike, ashtu si në Tiranë dhe në Durrës ka qenë shumë Në Durrës ka një veçori si rajon, ka zona goxha jo pak që ka probleme me dokumentacionin e tokës. E ky është një problem i madh. Është problem, dhe përsa ko nuk qartësohet sakt dokumentacionit tokës dhe ne kemi të vështirë për t'i futur personat në skem. Në këtë skem. Ka fshatra në rajonin e Durrësit që duan, familjet të tëra që duan të kontribojnë, por përsa ko nuk është dokumentacioni i sakt dhe i plot, ne nuk mund t'i fusim në skem. Pra aty ku kam bi vendosje pronësie, asnjëra nga familjet që e pretendon atë pronë nuk mund të përfshihet në këtë skem? Në fshat nuk kemi shumë probleme mbi vendosje. Sepse kemi përfitues me ligjin 7501, ligji për tokën, ndërkohë që kemi edhe ish pronar që pretendojnë këtë tokë. Në këtë rast, personi që ka një akt marje të tokës në bast ligjit për tokën nuk mund të përfshihet në skem? Personat që kanë një akt marje të tokës realisht të vërtet, një dokument të vërtet, të pacionuar mund dhe hynë në skemën e të vetë punësuarve në bujësi. Ajo që duhet të theksoj dhe që duhet të dëgjojnë mirë personat që banojnë në fshatë është që duhet të paraqesin vërtet dokumente reale, sepse në një moment tjetër të dytë ato dokumenta i dokumentacion verifikohet dhe nëse del jo i vërtet, absolutisht nuk pjesa e pensioneve pasaj e pjesa e përfitimeve nuk i akordon masën e pensionit të dur masi që a i pret. Edhe pse ka derdhur kontributa? Edhe pse nëse ka derdhur kontributa, po nëse këto kontributa i ka derdhur kundrejt një dokumentacioni jo të vërtet, jo real, nuk do të apërfitoj masën e pensionit. Ku shkojnë këto kontributet? Të gjitha kontributet që janë paguar jashtë kritereve, por kjo gjë konstatohet brënda 5 viteve, e kemi të parashikuar në ligjë, në ligjën e sigurimeve shoqërore, i kthehen kontribusit. Nëse ka kaluar 5 vjeç, Institutit i Sigurimeve Shoqërore ka parashikuar një mënyrë konvertimi nga i vetë pusuar në bujësi në kontribues vullnetar, dhe asë një formë tjetër të përfitimit. Masa e kontributit është rritur, mendoni se është e përballueshme për... fshatin. Këtu unë duhet të ndalem dhe të sqaroj diçka që është shumë e rëndësishme. Reforma e pensioneve e vitit 2014 ka patur për qëllim, edhe zonja e tha pak më përpara, që ajo që do të përfitosh do të varet shumë nga ajo që ti do kontribosh. Sa më shumë kontribon, aq më shumë do të përfitosh. Realisht, masa e kontributit është rritur për të vetë punësuarit në bujësi, por logaritjet tashmë në bazë të reformës nga 2015 e këtej, që bëhen për të përfituar pension, janë njësoj si një i vetë punësuar në qytet. Konsideron të njëta me një të vetë punësuar në qytet. Ndërko, aktualisht, një i vetë punësuar në qytet paguan një masë kontributi 66.220 lek. Një i vetë punësuar në bujësi, në fshat paguan masat e kontributit që thamë 38.400 ose 29.400, ata që janë zona malore, janë më të favorizuar, duke mënduar që kanë më pak kushte për të siguruar të ardhurat.
diferencën. Pra reforma favorizon zonën rurale. Reforma favorizon shumë të vetëpunësuarit në bujësi, dhe si, akoma edhe më shumë të vetëpunësuarit në bujësi në zonat malore. Diferencën nga 38.400, që aktualisht paguajnë të vetëpunësuarit në bujësi në Durrës, qarku ku jemi, me 66.240 që paguajnë një i vetëpunësuar në qytet në Durrës, e subvencionon buxheti i shtetit. Pra, ne i bëjmë thirrje të gjithë personave që banojnë në fshat, ushtrojnë veprimtari bujësore blektorale dhe kanë tokë në pronësi, në përdorim apo në qiramarje, të vinë dhe të paguajnë kontributet e sigurimeve shoqërore. Të përfitojnë nga ky subvencionim që u bën shteti atyre, dhe është një zgjidhje e mençur për veten e tyre. Dhe paga me cilën pasqyrohet derdhja e kontributit në llogaritën e pensionit është paga minimale. Do të thotë pavarësisht shumës së derdhjes është një pagë minimale që përdoret në llogaritjen e pensionit. Do të thënë që ka goxha favor për të vetëpunësuarit në bujësi. Me këtë kontribut të derdhur nga të vetëpunësuarit në bujësi, sa është pensioni? Për shembull, nëse një person ka një periudhë minimale të sigurimit, 14 vjet e 11 muaj dhe i duhet qoftë edhe një muaj për të plotësuar periudhën minimale për 15 vjetësh, me një kontribut një mujor që mund të sigurohet dhe të plotësoj periudhën minimale për 15 vjetësh, merr një pension 7064 lek. Do me thënë, ky është pensioni minimal dhe në vazhësi të periudhës e sigurimit ndryshon edhe masa e pensionit. Po me maksimumin e vjetërsisë së derdhjes kontributit? Maksimum vjetërsi 36 vite e 4 muaj, është periudha. Aktualisht, por, në këtë vit që flasim është 36 vjetë e 4 muaj. Dhe rritet të përveç periudhës së kontributit, thash pak më parë që ndikon edhe lloji i punës në këto 36 vjetë që mund të ketë bërë një person. Afërsisht, pensioni minimal aktualisht mund të shkojë te 115.164 lek, një pension minimal. Afërsisht, nuk po them me bindje të plotë, sepse tash janë shumë faktorë që ndikojnë. Është dhe lloji punës që ka bërë në këto 36 vjet e 4 muaj, përvërsisht derdhjes kontributit nga 94 e në vazhdim. Jam e bindur se ata që në ndjekin të donin të kishin një informacion edhe mbi mundësin e antarëve të familjes së tyre bujësore për të përfshirë në skemë. Sa antarë të familjes bujësore dhe cilët për tyre e kanë të drejtën? Apo mjafton të plotësosh kriteret që ju përmendët që në kryet herës? Po, pa diskutim është një nga kriteret edhe mosha dhe kush mund të përfitoj. Të gjithë antarët e familjes bujësore e cila kushtin thelpsor duhet jetë toka, ka tokën, ka marrë tokën në pronësi apo në përdorim apo me qira, dhe që janë 16 vjeç e lartë. Të gjithë këta antarë, nëna, babai dhe fëmijët 16 vjeç e lartë, të gjithë mund të përfshihen në skemën e të vetëpunësuarve në bujësi. Qëllimi ose thelbi është që kontributet paguhen në mënyrë individuale, po duke u nisur nga një pronë e përbashkët që është e familjes. Edhe nusja që vjen dhe futet në një familje fshatare e cila ka tokë, pra bëhet pjesë e trungut familjar, pasqyrohet të certifikatën e familjes të buri, i cili ka tokë, përfiton dhe ka të drejtë detyrim të futet në skemën e të vetëpunësuarve në bujësi. A ka zbutje të masës kur familja bujësore ka shumë antarë? Ka përfitim për nënat me shumë fëmijë. Ka përfitim në pension. Në shquat nën me shumë fëmi, sa fëmi duhet kesh sot që të përfitosh? 6. 6. Duhet kesh 6 fëmi. 6 minimalja. Po. Dhe që besoj nuk jam pak familje në fshat që... që kanë 6. 6 fëmi për të përfituar. Me gjitha të edhe në fshat kanë njësur këto efektet e planifikimit familjarë pasi... edhe jo është një zgjedhje mënqër. Pa diskutim. Në rast se ju konstatoni që ka sektor ku informaliteti bën punën e vetë dhe me gjithë luftën që bëhet nga strukturat ligjës batuese për të luftuar informalitetin në shoqërinë shqiptare, ende nuk është shmangur dhe ne bjem të gjithë dhe akord. Ju të shfarë të t'i thonit personave që janë të punësuar, por punëtënësit e tyre apo dhe ata vetë nuk derdhin kontribute shoqërore?
në fakt kjo është një luftë që u takon organeve të tjera. Megjithatë ne me të gjitha këto lloj diskutime që bëjmë në shtypin e shkruar, në media, në shtypin elektronik, të gjitha format e publicitetit apo informimit që ofron Instituti i Sigurimeve Shoqërore, i bën me dije qytetarëve që pa diskutim puna që bën ka dhe ca pagesa kontributesh të sigurimeve shoqërore. E para që do t'i thonim është të informojnë nëse ju paguan këto masa kontributesh apo jo nga punëdhënësit. Ka raste kur punëmarrësi bie dakord për të përfituar atë punën që e ka të domosdoshme për të siguruar të ardhurat dhe mbuluar jetesën, bie dakord me punëdhënësin për të punuar në zezë. Ai mund të bjerë me të dakord, por ligji detyron punëdhënësin që të paguajë kontributet e sigurimeve shoqërore. Pra është detyruesi është i detyruar që ti paguajë. Organet atimore janë ato që ndjekin zbatimin e ligjit në këtë drejtim, nëse paguajnë apo jo. Jo, për te sa i shqetësimi im është, a ka ky punëmarrës të drejtën të paguajë një kontribut minimal për të siguruar të ardhmen e tij? Pa diskutim që ka. Apo hynë ato halkën në një zinxhiri që duhet të raportoj dhe punëdhënësin që e punëson në të zezë? Pra, ka hapësira ligjore për të mos e cënduar këtë marrëdhënie. Detyrimi ligjor i punëdhënësit i të gjithë llojeve të punëdhënësve është që të paguajë masën përqindjen e vet të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Dhe organet specializuara ndjekin zbatimin e ligjit. Ne ju bëmë thirrje punëmarrësve të kërkojnë zbatimin dhe ata vetë individualisht zbatimin e ligjit, të informojnë nëse ja u paguajnë kontributet apo jo. Tani, Instituti Sigurimeve Shoqërore, si dhe gjithë institucionet e tjera, ofron edhe informacioni në mënyrë digitale. Po të futesh te e-Albania, merr informacion për kontributet e tua, sa të paguajnë, kusht paguajnë dhe periudhat kohore që të janë paguar. Pra, ke edhe këtë lloj mundësie për të marrë informacion nëse të janë paguar apo jo. Nëse vetëm ndërgjegje heq dorë, ti prap shteti nuk lejon punëdhënësin tënd që domethënë të bëj këtë lloj marrëveshje. Pastaj vetë personi mund të shkojë në çdo moment të paguajë kontributet vullnetare të sigurimeve shoqërore. Pa diskutim instituti pra, ka dhe një skemë të tillë. Edhe pa e denoncuar le të themi punëdhënësin në këtë rast. Mirë do ishte ta denonconte. Ne i bëjmë thirrje, ne jemi pjesë e administratës publike dhe gjithmonë do kërkojmë zbatimin e ligjit. Ne i bëjmë thirrje gjithë që të denoncojnë rastet e shkeljes ligjit. Sa është masa e kontributit vullnetar që duhet të paguajë një njeri tashmë në qytet, bëhet fjalë, ose i punësuar në sektor të ndryshëm, po jo në bujqësi. Ka një mas të caktuar? Apo... Ka një mas të caktuar, që me thënë drejtë mua nuk më vjen në mund tani, por mund të vetëm këtë që edhe në mund të pagua edhe në 2-3 vënde nëse punon, po pa kaluar nivelin e pagës maksimale. Nëse punon në 2 vënde, bashkohen pagat dhe paguan dhe në nivelin e pagës maksimale. Dhe ku shkon pjesa tjetër e kontributit, është një pyetje që pjesa tjetër e gjithë ata që janë të 2-3 punësuar në fakt. Të gjitha shkojnë në emër të tij, janë masa të kontributit të tij të paguara. Por që në fund nuk i përfiton, besoj. Të gjitha kontributet që përdesa ka një limit, një kufi. Të gjitha masat e kontributeve i përfiton në momentin X kur do të marri pensionin. Reforma e pensioneve nga 2014 e këtë synon. Në bazë të kontributit që paguan të marrësh edhe përfitime të larta. Pra, sa më shumë të paguem, aq më shumë përfitojmë. Kjo është të paktën ajo që synon ligji. Po. Sa më shumë të paguajmë deri në kufirin maksimal të pagës aktuale si të virë të vitit. Kufiri maksimal i pagës. Ka shifër paga është 105. 105.000 të reja. Të reja. Në lidhje me pensionet e invaliditetit, mund t'i prekim? Po, atjetër. Si është situata? Pasi janë të shumë të ata që ankohen për mos përfitim, për plotësim kriterës dhe mos përfitim të ti. Atëre, nga një pari 2015, kushti kryesor për të përfituar pension invaliditeti është që në 5 vjeçën e fundit të periudhës së sigurimit të jetë minimalisht një vit i siguruar. Do të thënë kjo është kushti parësor për ta përfituar atë, pa
pa u fut më tej në detajet mjekësore, domethënë në lidhje me përfitimet, ky është kushti themeltar për ta përfituar pensionin. Domethënë në 5 vjeçën e fundit 12 vite periudhë sigurimi, duhet të jetë i siguruar. Pastaj situata shëndetësore lë vend për të vlerësuar dhe për të përfituar më pas. Po, sepse ka persona që mund të kenë një 12 muaj periudhë sigurimi, por që nuk përfitojnë kushtet për përfituar invaliditet. Në rast se ka persona të dy punësuar që kanë derdhur rregullisht kontributet e tyre për gjatë viteve të punësimit, por kanë le të themi një vit ose dy vit të pambuluara me kontribut shoqëror. Njëra nga këto pagesa, derdhje kontributesh, a shkon për të mbuluar atë vit gri të bardhë, si mund ta quajmë? Njëra personi mund të derdhë kontribut vullnetar për të mbuluar atë periudhë të cilën e ka të pasiguruar. Pra nuk shkon periudha tjetër për të mbuluar kur ka derdhur 2 palë ose 3 palë kontribute? Nëse ka derdhur 2 herë kontribut, është për të njëjtin vit dhe nuk mund të llogaritet për një vit tjetër. Do të thënë llogaritet vetëm për vitin aktual që ti ke derdhur kontributa. Do të thënë ke derdhur 2 kontribute, llogaritja është vetëm për vitin korrent. Si bëhet llogaritja e një viti të caktuar që është i pambuluar me derdhje kontributesh për qytetarin? Në bazë të pagës parëarse, pasardhëse, apo është kontributi është vullnetar? Është kontributi vullnetar që është tarifë fikse, që personi ka të drejtë ta siguroj periudhën e pambuluar me sigurim. Është pagë fikse. Okay. Është shumë fikse. Mendoni se ka ngelur diçka tjetër? Unë jam e bindur që ata që po na ndjekin kanë një mori pyetjesh njësur edhe nga përvoja e tyre personale, qoftë në aplikim, qoftë në situatën e derdhjes kontributeve dhe përfitimit për e tyre. Me gjitha të, ju e një specialistet fushës dhe përbaleni shumë shpesh edhe me problematikat e qytetarve. Mendoni se ka ngelur diçka pa u thënë gjithë kësaj bisede që mund të ashtojmë ndërsa shkojmë drejt fundit? Jo, unë doja edhe njërë të theksoja faktin për pjesën e detpunësuarve në bujësi. Të mos nisën dhe të paguajnë kontribute vetë pa marrë kontakt me inspektorët e sigurimeve shoqërore. Janë ata që do t'ju orientojnë dhe do t'ju japin një dokument të caktuar ku do t'i llogaritur në bazë të masës të kontributit dhe viteve që ata duan të paguajnë, do t'i llogaritur shuma përkatëse. Me këtë dokument, pastaj a i drejtojnë zyrave postare apo zyrave të bankave të niveli 2 për të kryer pagesën. Po pse si funksionon? Pra, një i vetëpunësuar në bujqësi që jeton në fshat mund të shkojë direkt tek dega e sigurimeve shoqërore dhe të derdhë kontributet dhe kjo pastaj mund të krijojë problematikë. Ka patur raste, gjithmonë edhe më të ralla janë në fakt, por ka patur raste që ka funksionuar edhe kështu. Ka vetur vetë, i ka paguar, ka derdhur një masë të caktuar kontributi dhe pastaj i ka kërkuar Institutit Sigurimeve Shoqërore. Në fakt, duhet t'i bëj këto pagesa vetëm në përmjet informimit nga inspektori dhe në bazë të dokumentacionit me cilin e pajis inspektori i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Ekziston një bazë të dhënash për të vetëpunësuarit në fshat? Absolutisht. Të cilës mund t'i referohet çdo inspektor i juaj në zonë? Çdo inspektor ka të dhënat e tij dhe instituti ka të dhënat të digitalizuara tashmë për të gjithë personat që ndër vite kanë paguar kontributet e sigurimeve shoqërore. Ajo që do të thoja unë është që qytetarët mos ta neglizhojnë pensionin, kohën e daljes në pension. Skema e re e pensioneve favorizon shumë vjetërsinë e punës, pra një vjetërsi e lartë, një pension më i lartë. Kjo është ajo që duhet. Edhe një pagë më e mirë. Një pagë më e lartë, patjetër një pension më i lartë, një pagë më e lartë, një derdhje më e lartë. Të ulta në fakt. E favorizon shumë, domethënë skema e re e përfitimit favorizon shumë këto. Domethënë unë do doja edhe një mesazh të fundit për të gjithë ata që na ndjekin. Një mesazh të fundit që lidhet pikërisht me të ardhmen tonë.
pasi siç e that dhe ju mosha kalon shumë shpejt dhe një ditë përballemi me pamundsinë për të qenë të zotët e vetes për të punuar dhe ai pensioni sado minimalist që të jetë është një ndihmë shumë e madhe. Një ndihmë e madhe për të plotësuar nevojat bazë njeriu. Ndoshta kishte një mesazh. Sigurimi juaj është obligimi ynë. Por duhet të paguani kontributet e sigurimeve shoqërore. Duhet mendoni për atë ditë kur nuk do të jeni në gjendje të punoni. Faleminderit. I bashkohen e besoj zonjës Flosi pasi edhe pak më parë, domethënë që vjetërsi e punë më e lartë, unë flas gjithmonë në aspektin e pensioneve, është një pension më i lartë. Dhe besoj portali i Albania e ka lehtësuar disi edhe procedurën për të aplikuar për përfitimin e pensionit, paktën personat që aplikojnë për të nuk duhet të shkojnë në përzyrat e gjendjes civile në kërkim të certifikatave të shumta. Që kishte edhe kosto kohore, por edhe kosto financiare. Vërtet 50 lekë të reja një certifikat për një person në prag pensioni është një kosto jo fort e përballueshme për çepin. Unë ju falenderoj që të ndoqët. Në rast se do të keni sërish pyetje, ne do të kemi specialistë të tjerë të drejtorisë rajonale të sigurimeve shoqërore, por dhe atyre shëndetësore. Ju falenderoj që në ndoqët në këtë bisedë dhe duke ju uruar një mbrëmje të këndshme në vazhdim, ju them, rupafshim në emisionin e radhës.